Janë rikonstruar 4 nga gjithsej 16 kilometra të rrugës rajonale Tetov-Jazhinc, kurse rinovimi i plot i kësaj rruge duhet të përfundoj ka fundin antorit. Me këtë do të realizohet kërkesa shumë vjeçare e banorve që shfrytëzojnë këtë rrugë si një ndër më frekuentueset, ka deklaruar Ministri për Transport dhe Lidhje Mile Janakijevski, i cili për sa afërmi ka ndjekur punët ndërtimore në pranije dhe të kryetarve të komunave të Tearcës dhe të Jegunovcës. Ovo e edhe not po frekventnite patишта во Република Македонија и затоа како влада во програмата на јавно предпријатие одлучивме овој пат да оваа година биде реконструиран. Согласно потпишаниот договор и динамичниот план, очекувам некаде во текот на месец ноември реконструкцијата да биде завршена, зашто се договоривме од наредната недела да започне поинтензивно со поголем број на машини и од другата страна на патот, така да реално очекувам да во текот на месец ноември да повторно дојдеме тука и означиме завршување на оваа реконструкција, која години наназад беше барање на населените места кои го користат овој пат. Парфондимишт, кад вет ашт филуарме реконструиме, влера е кти реконструимет кап дику шуман афар 2 милион еврове, дхе си баса сај че ашт контрактуарме компанијна ндртуесе, планификува че ден фунт витет та парфондојна пунимет, dhe do t'jemi dëshmitar diku ka fundi i këti viti, ku edhe oficialisht do elëshojmë në përdurim, tani më rrugën e rekonstruuar për në kufirin Jazhinc. Këto ditë, punët rreth rekonstruimit të rrugës Tetov-Jazhinc do të intensifikohen, ka deklaruar drejtori i Agjencisë për Rrugë Shtetërore. Me programin qeveritar për ndërtimin dhe rekonstruimin e rrugëve, janë planifikuar që deri në fund të vitit të ripërtrihen 11 rrugë rajonale me gjatësi prej 160 km, ku do të investojnë 30 milion euro, si dhe rrugë lokale prej 162 km në 70 komuna në mbar vendin.